Një pjesë e konsiderueshme në fushën e Maliqit është djegur mbas ditën e kësaj të diele. Zjarri ka dëmtuar jo vetëm mikroflorën, por është bërë një rrezik shumë I madh për të gjitha kulturat bujqësore, e veçanërisht për grurin, ende të pakorur. Grurin në zonën e Maliqit sapo ka filluar të korret dhe rreth 90% e zonës së mbjellë është ende e pakorur. Bashkia e Maliqit ka marrë masat e nevojshme për zjarrfikset. Menjëherë me bashkëpunim me banorët e zonës kanë vënë në kontroll zjarrin. Dyshohet se zjarrvënia është e qëllimshme.